Përshëndetje. Përshëndetje. Si quhesh dhe nga vjen? Quhem Fistik Fetova dhe vi nga Xhiloni. Çfarë do këndosh? Goodbye My Lover nga James Blunt. Success. Did I disappoint you or let you down? Should I be feeling guilty or let the judge frown? 'Cause I saw you before you began. Yes, I saw you were blinded, that I knew I had won. So I took what's mine by eternal right, took your soul out into the night. It may be over, but it won't stop there. I am here for you if you only care. You touch my heart, you touch my soul, change my life and all my goals. And love is blind, and that I knew one. My heart is blinded by you. I kissed your lips and held your hand, shared your dreams and shared your bed. I know you well, I know you smell. Addicted to you. Goodbye my lover, goodbye my friend. You have been the one, you have been the one for me. Goodbye my lover, goodbye my friend. You have been the one, you have been the one for me. Thank you. Fisnik, më pëlqeu ndjenja që i dhe kësaj kënge. Edhe keni një ngjyrë të zërit sikurse të këngëtarit James Blunt, kështu që unë të them po. Faleminderit shumë. Një timbër që i përshtatet shumë këtij zhanri, sidomos kësaj kënge. Faleminderit. Edhe unë kam dëshirë të dëgjoj edhe një herë të dy, edhe nga unë ke një po. Faleminderit. Kishte goxha talent, pëlqeu ngjyra e zërit. I ngjaja pak James Blunt faktikisht, edhe nga unë ke një super po, Gangland City. Faleminderit. Edhe nga unë ke një po. Faleminderit shumë. Emocionuar. Jo, s'jam sepse jam e nervozuar, por sepse se di shumë shqip, por atë vetëm. Kemi një shqiptare të Maqedonisë këtu, që do të vijë dhe do të këndojë një këngë shumë të bukur, që quhet Drunk in Love. Do të jetë një cover shumë interesant që do ta dëgjoni tani, më thuaj emrin? Alisa. Alisa, ti je kaq e këndshme, je gjithë lezet. Cila është lidhja jote me muzikën? Kam kënduar që fëmi, edhe kam gitarë, katër gitarë, edhe I love music. Përshëndetje. Përshëndetje. Kush je dhe nga vjen? Unë jam Alisa, vim nga Struga. Studioj në shkup për solo këndim. Në sak për blues and jazz. Blues and jazz. Interesant. Shumë mirë. Shumë mirë. Okay. Filthy with that liquor into me. I've been thinking. Why can't I keep my fingers off it, baby? I want ya, na na. Why can't I keep my fingers off it, baby? I want ya, na na. Cigars and eyes. Feeling like an animal with these cameras in my grill. Flashing lights. You got me faded, baby. I want ya, na na. Why can't I keep my fingers off it, baby? I want ya, na na. Drunk in love, I want ya. We woke up in the kitchen saying, how the hell did this shit happen? Oh, baby. Drunk in love, we'd be all night.
një vokal, një timbër aq të ngrohtë me kaq shumë emocion dhe futesh absolutisht në preferencat e mia muzikore. Jam e bindur që ti do ecë shumë. Je një vokal që nuk e kam dëgjuar deri tani në këtë edicion. Bravo, më pëlqen shumë nga unë ke plotësisht në top. Alisa, I loved it. Mirë se erdhe në X Factor. Për mua është po. Alisa, je pikërisht ajo që unë gjithmonë kam kërkuar nga një artist. Unë e kam kërkuar, tani. Nejse, kur e kërkon ti, zërë se e kam kërkuar edhe unë. Apo, unë do të kërkuar të kërkuar të kategorinë, okej? Asi zbëhet lavë që e ke kërkuar ti, zemër. Okej, anë ndërë. Edhe, është gjithmonë ajo që Mirjami ka kërkuar, dhe mua zakonisht më pëlqen shumë ajo që kërkon Mirjami. Dhe, sinqerisht, jam shumë i kënaqur sepse dua të suportoj artistët me kreativitet. Nuk ka sonde më mas, si me thënë shumë pak lartë poshtë, ka kreativitet. Ti sollev totalisht vetë vetën, unë e di se si duhet Alisa nesër. Nuk kopjove asgjë, ke bërë një version tënde dhe këtu duhet kreativitet. Të vlerësoj shumë dhe jam shumë i lumtur që i pëlqen Mirjamit. Shumë. Sa i gëzuar je, më thuaj? Shumë. Because I'm happy, clap along, if you feel like happiness is true. Because I'm happy, ishe shumë mirë, shumë jam e lumtur. Shumë ishe. Edhe unë jam shumë happy për ty. Edhe më pëlqeu shumë këtë version jazz and bluesy, happy. E duam në fazat e tjera, ta dëgjojmë. Bravo!